أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة قرنشم نكت جامي اللهم أفر نريم أتاء مضريم لبرتين ديم لفالي كركيم اللهم أفر نريم أشتو سيش مريتون مضرية تيت فلنروهت. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahu Dhulxhelal, i cili është një parivar dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pasi që hoxha juaj i nderuar sot ishte pak i lodhur dhe kishte një sëmundje, kërkoj që ta zëvendësojmë, edhe pse jemi të vetëdijshëm dhe të bindur se na nuk mund të zëvendësojmë atë me pozitën, aktivitetin dhe angazhimin që e ka për këtë xhamat në këtë vend. Por e lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'i jap shëndet dhe t'i largon këta vështirësi që i ka për momentin. Ajo që dëshiroj të flas me ju të nderuar xhamat në këtë xhami, një temë me titull Fitimtari në Ramazan. Ky titull na shten të gjithë neve me mendu veç kaluan 2/3 e Ramazanit. Do thot nesër dita 20 dhe shkuan 2/3 e Ramazanit. Duhet t'ja parashtrojmë vetvetes sikur se ai tregtari në dyqanin e vet, në punën e tij, që her pas herë parashton pyetjen vetës, a thu vallë jam të fitu apo jam të humë? A është të mëecë puna apo është duke mëgecë puna, duke mbetë mrapa? Edhe ti si musliman në Ramazan, sidomos masi që veç jemi duke u afru dheqit e fundit, duhet me aparashtru vetën, duhet me aparashtru vetë vetës pyetjen, a jam të fitu për këti Ramazanit? Apo dhe ky Ramazan erdhi dhe ka me shku dhe unë i njëti. Qaj që isha para Ramazanit, po mbes edhe në Ramazan edhe pas Ramazanit. Sigurisht që të gjithë na edhim se qëllimi Ramazanit është që besimtarit i shton adhurimet e veta, t'i lanë gjunahat e veta, t'i afrohet sa ma shumë Allahut, dhe të merë me vete frytet, bereqetet, të mirat e Ramazanit, e ato t'i bëhen ati shprehi, adet dhe zakon edhe pas Ramazanit. Dhe kure prashtim vetë vetës këtë pyetje, atër në duhet një mekanizëm, një mënyrë e kalkulimit, e logaritjes. A jemi fitimtar, apo jemi humbës në këtë muaj të bekuar të Ramazanit? Si do të avërejmë këtë gjë në këtë muaj të bekuar që, që numri i ditëve është i caktuar? Dhe shpesh herë kur në fillim të Ramazanit lindë ke ideja dhe dilema, a thuvall do t'ja arim funin. Allahu Dhulxhelal në Kur'an kur foli për Ramazanit tha ejamun ma'dudat, ditë të numruara. Pasi që janë ditë të numruara, dhe thëtë shumë shpet kanë me shku. Gurbeqartë, kur vijin prej gurbetit, qka thejnë? I themin a ki mu knash me familje, dhe të po, ditë numrume.
Dhe më thonë shumë shpejt shkojnë. Sa vjen edhe shkon. Ashtu edhe për Ramazanin ka thonë Allahu Gjellal e jamën ma'dudat. Ditë të numrume. Edhe se cilin pej nesh me e pyt kurve filloi Ramazani, se cilin pej neve përgjigjen thotë vallaj si dje me pasko 20 ditë për shkojnë si dje, kanë me shku edhe 10 tjera për së një kina me thonë si dje. Andaj, masi që janë ditë e numruara, atëherë kemi nevojna të shohim, kalkulojmë vetë vetën tonë. Si e kaluam me agjërimin tonë, si e kaluam me peskohet e namazit, si e kaluam me teravim, si e kaluam me Kur'anin, si e kaluam me duan, si e kaluam me dhikrin dhe përmendjen e Allahut, si e kaluam me sadakan, si e kaluam me vizitën e farefisit, si e kaluam me urdhrimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqja, si e kaluam me leximin e Kur'anit, si e kaluam me shumë vepra të mira, të cilat janë të hapura për ne si besimtar që t'i bëjmë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Andaj, ulemat musliman zakonisht kur folin për Ramazanin e përngjajsojnë me një treg i cili është i hapur dhe e kemi shansën me fitu. Fiton kush mundohet, përpiqet, angazhohet dhe humb ai që e neglizhon, e injoron, nuk i jep rëndësi dhe nuk i jep vlerë dhe peshë. Të gjithë na jemi të vetëdijshëm se tregtarët kur i kanë sezonat e fitimit, ata janë të gatshëm edhe 24 orë me punu dhe nuk lodhen. Dhe me pyet a u lodhe? Tho s'ka gale. U lodhe, po mas i fitimi është mirë, s'ka gale. Do më dhe për punë të dynjas, kur kemi në levërdi, kur kemi fitim, jemi të gatshëm edhe 24 orë me punu. Për ashtrohet pyetja në Ramazan, a je i gatshëm 24 orë me bo ibadet? A je i gatshëm 24 orë me bo veprat mira? A je i gatshëm 24 orë me qeni angazhuar në veprat mira? Fatkesish përgjigja është jo. Dhe thot, në fillim të Ramazanit, filloj me entuziazëm, me vullnet, me energji. Ka dheqë që ka i parë, kur ka përfundimi i dheqët parë, veç fillon me ra, intenziteti, vullneti, entuziazmi, energjia. Edhe shef gjamiat fillon me u paksu gjemoti. Dhe dhe pastaj kur vjen dheqë i fundit, për sëri mundohon në më thonë me e rikthy atë aktivitet edhe vullnet, por muslimani i menqur është ai i cili çdo ditë e llogarit në vete dhe shfrytëzimin e çdo dite e llogarit fitim dhe sukses për vete, duke e ndarë për ditëve tjera e nuk e bën Ramazanin dy pjesë, dheqin e fundit dhe dheqin e mbrëmë e në midis me pauzë. Pse? Se askush për neve nuk ka garantë se nesrin ka me emri. Andaj dikush për shemë shka thot, vallaj une 10 dit e para dhe 10 dit e dyta, 10 e dyt ka me kalu si dhe qoft, ama 10 e fundit ka me shvizu maksimum, pëse ati është nata e katrit, edhe se vape ka më shumë. Që kështu dikush e mendon, i themi na ati mirë, po kush da garantë se ti ki me emrija 10 e fundit. Andaj, si shvejmë djetarë, njeriu i ka 3 dit njetë, si regu, ditën e djeshme që shkoj nuk thejet prap, ditën e nesërme që nuk e din a emrin dhe sodin që e jeton. Andë i menqur i cili është ai që e shfrytëzon ditën e sodit në maksimumin e vetë, nuk e kanë djeshme që iki se badjava që e kanë shkoj, nuk e mendon të nesërme se nuk e din a emrin, andaj e shfrytëzon sodin maksimalisht. Dhe për me qenë fitimtar në jetën tone, shfrytëzoje ditën e sodit, je fitues i gjithë ditëve. Pse? Se çdo ditë që kemi jetu ka me qenë dita jote e sodit. Andë nëse unë e sot e shfrytëzoj mirë, kur të më vjere nesër përsëri ka me shfrytëzu mirë, kur të më vjere pas nesër mes përsëri ka me shfrytëzu mirë, atëherë nuk e ka i djeshme se e shfrytëzova mirë, nuk e mendoj të nesërmen se jam duke e shfrytëzu mirë sodit, dhe kështu jeta ime vazhdimisht shkon fitimtar edhe i suksesshëm ditët e mia. Andaj do t'i përmendi disa vepra që nëse i kemi në këtë Ramazan, atëherë kemi shpresë dhe i mbyt me qenë prej fitimtarëve në këtë muaj të bekuar të Ramazanit.
Agjërimi i Ramazanit na mëson me një virtyt, me një vepër gjigante madhështore në jetën tonë, në lidhje me fenë dhe ibadetet tona. Agjërimi na mëson sinqeritetin. Çfarë do të thonë sinqeritet? Mos me i bë punë për sy e faqe. Mos me i bë punë për hatër të njerëzve. Mos me i bë punë se na keshin hallku, por me bë punën e ibadetit vetëm për Allahun dhul gjelal. Agjëroj për Allah, falem për Allah, jap sadaka dhe zekat për Allah, shtroj iftar për Allah, vizitoj farefisin për Allah, ketë punët e mira i bëj vetëm për hirtë Allahot, me fitu se vabin për ti dhe me fitu knatësin e ti subhanahu wa ta'ala. Dhe agjërimi të mëson këtë pse, se se cili për neve ka mundësi me gënjy, me rëjnë, me thonë, jam agjërueshëm, afshe u razi me hangër, kush e dikton? Mirë po, na pse nuk e bëjmë këtë mashrim dhe këtë rëjnë? A përshkak njerëzve? Jo, e bëjmë përshkak të Allahu dhul gjelal. Dhe për kështë shkak, Allahu dhul gjelal në hadithin ku si qka thot, e sa u muli u ana e gjëzi u bihi, agjërimi është për mua dhe a, o dhe unë, e shpërblej agjëruesin në mënyrë të veçantë dhe speciale. Dhe dhe besimtari me agjërimin e ti, kryon një raport special me Allahu subhanahu wa ta'ala. Raport special, para mëndo, sot ti me pas një lidhje të fort me një minister, zdurosh për qalomit. Nuk mundet me të nalë kërkush. Pse e njafun e një minister, ose krye ministrin, ose kryetarin e shtetit. Edhe ndin vetën shumë të madhë, hunën në qilë, kokën për pjetë, nuk mundet me të nalë kërkush. Për mirë, edhe pse krasimi nuk është me vend, po thjesht për me kuptu, po ty me pas raportet mira, raportet speciale me Allahun dhul gjelal, a ka kush delë për para? A ka kush mundet me të pengu të njëtë? A ka kush mundet me dhënë zame të njëtë? Vallahi ja kur. Andaj agjërimi të hep këtë mundësi që kryesh raport special dhe të mësohesh që njëtën tonë të gjitha adhurimet e tuja ti bësh vetëm për Allahun subhanahu wa taala dhe për askën tjetër. Zotën, sinceriteti është ai motor i cili punën më të vogël tëndën e bën më të madhe. Dhe mungesa e sinqeritetit punën më të madhe tëndën ta bën shumë të vogël. Ande ulemat e selefit thonin kem min amelin saghirin yukabbiruhu niyya wa kem min amelin kebirin yusaghiruhu niyya. Sa punë të vogla në jetë i pastër i bën shumë të mëdha. Dhe sa punë të mëdha në jetë i papastër i bën shumë të vogla. Po. Na jemi dëshmitar në shumë herë, në shumë rastë në jetën tonë, të njerëzve që ndoshta bëjnë punë të mëdha, po nuk i bëjnë për Allah, edhe nuk kanë efekt edhe ndikim tek njerëzit hiç. O më dikush e bën një punë të vogël, që dikush për neve thotë, çka u desh ai me bëkë këtë punë të vogël, punë pa, s'është më rëndësi ajo. Po çka e punë e vogël, te Allahu është e madhe edhe Allahu e bën me efekt të madh tek njerëzit. Këto ditëve në internet qarkullon një video, është një rast shumë prekës dhe përdu me lidh me një jetin, ama me të regu se qëfar gura musliman dhe besimtar ka pas popullin ton. Një hoqë prej Kuvajtit ka ardhë në Shqipëri dhe ka bo disa emisione në Shqipëri dhe në Kosovë. Mes tjerave e ka bo një emision për një familje muslimane që në kohën e komunizmit baba, do më basa Shaban, e ka marrë djalëve të Ramadanin edhe Ibrahimin edhe tjetërin harova se kishtë emrin, i ka marrë me veti edhe kanë ikë pe komunizmit, kanë shku në bjeshk, kanë shku në shpel me jetu. 30 vjetë kanë jetu në shpel. Pse? Se Enver Hoxha va ka pru komunizmin, i ka mshel gjamiat, e ka ndalu e fen, e ka ndalu e zanin, e ka ndalu agjërimin. Fëmija ma i vogël 13 vjetë, ma i madhi 30 vjetë. E sot kjo Ramadani që kishtë mbi 30 vjetë, ka me gjallë se baba ka vdek. 30 vjetë ka njëtu në shpelë, si janë pajtu me regjimin ateist të Enver Hoxhës.
Edhe një familje s'kan mujt me ndryshu ata pushtetin, s'kan mujt me ndryshu katunin, ama që kanë thonë, kena mundësi na me rujt imanin ton, kena mundësi na me rujt fejn ton. Edhe janë mledh, edhe baba i ka thonë, djemve bira, apo elon këtë katun kurim, e shkem shpet, e ikim për këti komunizmi, se kë të prish, me mendje, me zemër, me shpirt, po edhe tokën e prish. Bit i ka thonë, babë si të thushte. Do të mas shumë mija viteve, të tregimi që e përmen Allahu në Kur'an të nësurën Kef, inë në unfitje të amenu bi Rabbin fezit na umuda, ishin djelmosha që i besuan Allahut dhe na jashtuam atyre udhëzimin, e shkuam dhe ufshehen në shpel nga zulumi i kryetarit të ati shtetit, duke rujt besimin e vetë mas mija viteve, vjen dhe përsëritet këtë tregim në tokat tona shqiptare. 30 vjetë të larguar për njerëzimit, djali ti Ibrahimi i ashku një letër Enver Hoxhës dhe i thot mos lejo një jahudi pi Gjermanie me e prish fen edhe popullit. E ka qëllim për Karl Marxin, jahudi pi Gjermanie me të prish mendjen edhe kombin edhe fen. Edhe këshillon, e për shkak të kësaj letre e merë pushtetja asaj kohe edhe e Burgos dhe pastaj japin një injekcion me hel edhe e mbysin. Dhe dhët, guzimi ti ka qenë i madhë me këshilu e zulumqarin, tiranin e popullit shqiptar në shekullën e kaluar. Dhe të këse njerës e kam bo këtë punë për Allah, para 30 viteve në asë se kemi ditë, asë se kemi ni. Sot, dje, par dje, këtë ja, del të regimi në shesh, mas 50 viteve, bëhet e njohur edhe kush e shikon atë emision dokumentar, nuk mundet me met indiferent pa ju rënqedh trupi dhe pa i lotu syri. Ajo pun kër e kanë bo ata se kanë menua, kanë me met gjalla, kanë me vdek. Ata kanë bo vetëm për Allahun dhu gjelal. Edhe paramendoj sot ti 30 vjetë me jetu në shpel pa kushte elementare të jetës për i të Allahut është shumë shtir. Ama qajo sakrificë e tyre ketë mundin ton, lodhjen ton, agjerimet e tona i bën shumë të vogla. Atë neve na vjen marrë më me folë, më dhënë e i ku mbo një punë të madhe. Vallaj, kur gjos pas me bo? Kur gjos pas me bo? E pytaj e Ramazanin si agjenoshi, as kalendar, as saat. Thot i logaritshmi dit për dit, edhe gjdo dit, gjdo vjet, ikshmi për para ka 10 dit apo 11 dit. Thot ndoshta kemi gabu, thot ndoshta kemi gabu, ama Allah i na i folët. Pa saat, pa kalendar. Sot në kësaata, 5 saata në shpi, edhe mu në pysin gjemati shpesher o hoqë, së në qovan së fyr, a bën me vazhdu agjerimin pa së fyr. 5 saata të shpija dhe spenindik, kur kërset mu qunë së fyr, a i pa saat, pa kur gjo. E pyt e iftarin se bëshi, thot vallohi iftarin shpesh në bëke vakime e vonu ka 2-3 saat. Pse? Së kishmi qka me hamër. E ishmi mbjesh të kërku e buk e ujë dhe më dhe të kërku në i kafsh me kap, e thot u vanëshmi ka 2-3 saat e hajshmi iftarin mas vaktit. E te kimet me thonë tash gjatë edhe nëzet, që kër ullë është zovën e iftarit, 100.000 loj ushimi i ki ati, 7 dush. Tanat mire t'i ki në sovër, alhamdulillah. Andaj punë e tyre e vogër e sinqert për Allahun dhul gjelal, e morën veshna. Kush e boni këtë vepër me mrinë deri këtu? Sinqeriteti i tyre. Vepra e pasur për Allah. E po thotë ky hoxha doktor, thot Ramadani më plaku për vllazërit që kishme gjallë, dy vllazërit kanë me gjallë. Baba ka vdekur dhe Ibrahimin e kanë vrarë. Thot Ramadani nuk din shkrim lexim. Ama na dha mësimin më të madh që mundet me na dhon dikush këtë kohë. Ai doktor shkencash. Kënë që përbën intervjiz doktor shkenca shvetare islame, Ramadani analfabet nuk din shkrim dhe lezim, thët në adha mësimin matë madhë që mundet dikosh me në adha në neve. O vlasni, dituria është jetë, dituria është vepër, nuk është lavgoje, nuk është mabet ode, shpesh neve në ndohë që si musliman të këti vendit, kur të hapën temat e fesë, rejim gjokës dhe themi na jemi muslimanë,
Na jemi fetar, ama nuk është feja Allah goje dhe muhabet ode. Feja është jetë, është praktik, është përdit, është po punë e gjatë. Mirë po, të mira që të sjellë feja janë të shumëta, të lloj-llojshme, të begatshme në këtë dynjë dhe ditën kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. Andaj sinqeriteti punët e vogla i bën të mëdha, po dhe punët e fshehura i publikon dhe bëhet mësim dhe i urnek për këtë botën. Kjo është kriteri i parë. Nëse të na medit a jemi fitimtar, atëherë shohim se a kemi kultivu sinqeritetin në veten tonë dhe a është bo edukat dhe shprehi e jona. E dyta, prej mësimeve që na jep agjërimi është sabri. Mos me qenë sabri se ne majmë Ramazanin, se ne agjërojmë Ramazanin. Në ora 4, në 5, temperaturat 21, 41, 42, në zeft i madh, dikush punon ndërtimtarit, dikush punon në fushën, edhe kur i vjen momenti me thonë, a muj me vazhdu hala, edhe 4 orë, edhe 3 orë, a muj me duru, vjen sabri i thotë, po, mun është me duru, se ti je musliman, je besimtar, je bo tërbije në sabër, edhe vazhdon edhe një orë, vazhdon edhe një, vazhdon edhe një, edhe vjen koha iftarit, edhe i gëzohesh pastaj iftarit ta. Imam Ahmedi, rahimahullahu ta'ala, imam pre imamve të mëdhejt e islamit, i varfun me familjet madhe, një ditë për ditëve sultani i qënë dëpare, i qënë dëpare me ndihmu, imam Ahmedi, rahimahullahu ta'ala, i refuzon, i thot, s'kam nevoj për parët e sultanit, se sultani ku tje parët tjep edhe kushte, edhe i refuzon, fmi, djemë të mdoj, ba, qëka jetë të bo, pse i këthem prap, ti si ke lip, a i vetë ti ka dhonë, hedije, na kemi nevoj, fukara, uj s'kena, buk s'kena, pse i këthem prap, ja tha, baba e vendosi, tha, unë nuk i prane këtë pare, edhe i refuzoj, u mërzitën djemë, po baba e ka vendosë, edhe s'kishin qka me bonë. Mas një vjetit, i mbledhi baba djem, edhe i thot, o djem, a ju kujtohet dita, a ju kujtohet dita ku sultani na dha dhurat, një qese me lira, e unë i refuzova, tha baba, po, si s'na kujtohet, ajo dit, o konë për ne mërzije madhe, në ardhë një pasunit, ti e kreve prap, ti e refuzove, si se moj men, na ka met në atër kur se arren, qatë shumë i mi mërzit, që nuk bën vakin dhe njëherë mu mërzit që shumë. Tha mirë, sa ka kalu për asaj dite, tha babë, një vjetë. Po tha, qka ju ndodhi për një vjetë ju, a vdicet unit? Qfar të lashe e patët për një, a kalu të vitit, tha po. Tha, shkëto është punë e sabër, tha. Në momentin e partë se bën sabër, Allah o qëtë faqe bardë, fytyr bardë pasaj në fund. Andaj, tha, nuk ndryshë jetë jo, një vjetë në e vazhdu një jetë. Edhe pse nuk e pranum atë durat. Andaj, durimi një moment, një sekund, një qast, një orë, bën faqe barë, ama kur, atër kër i kima fështirë, atër kër i kima ronë, andaj agjerimi të mëson që tjesh durimtarë, vazhdimisht njëtën tëne, dhe me këtë vepër, bësh i afërt me Allahun, dhe pa dyshim fitimtarë, se Allahu dhe gjela thët, Wallahu ju hibbu sabirin, Allahu i donë ata që janë sabërli dhe durimtarë. Andaj, njeri i cili e bën sabrin dhe në fundë, kur ullet në sofrën e iftarit, thot, o Allah, ne emën tan agjërova, dhe në riskin tan pa iftar, shkoj etja, u lagën vend, e me të sevapi, kjo pa dyshim është një revolucion i madh, që ti e bën shpirtin tan dhe zemën tonë, dhe pa isesh me këtë edukat. Andaj, Allahu dhe gjelal, çdo pun, dhe besimtarit e pagun me mas, e pagun me mas të caktuar, veç sabrit e paguan pa mas. Innama juafillahu sabirin e ajrohum bi ghejri hisab, Allahu durimtar i paguan pa mas. Dhe kjo është kriteri dytë. Shife vetën tane, a ke nisë mu bo sabërli, a jo? E këto përdu mu nalë pak. Kemi një problem pak me ata vlazdi tonë që janë duhanëgji. Ata masi që nije, mës falë me ta se tjesin lukë që themi na, pe nervozës, pe mungesës nikotinit, u hip tensioni, u rritet mua beti thash një dit një shokit, që 10 dit po du me tiri telefon, po thash,
po më vjen keq se me thirë ndo shta më shanë telefon. Selamin ten e kupton keq, pi do dhët mungeses e nikotinin gjakun tanë. Andaj, edhe ata edhe tjerët duhet të mësin vetën në sabër, ndurim. E kjo është kriteri ditë nëse i bo sabër li, atër je fitimtar në këtë Ramazan me lejën dhe ndihmën Allahu të gjelar. Kriteri tretë, që është një shkollë e madhe, agjërimi që këtë të thotë, abstenim nga ngrënja dhe pire, largim, e len hajën dhe pijen, dhe mardhenjët intime për hirtë Allahu të gjelar. Hajën e ki halal, bukën, gjellën, mishin, që e kish bjenton halal e ki, ujin, langët, që janë halal, halal e ki mi hangër, po tashti nuk i hanë. Një qajin tanë halal e kije, po se prejkë. Shkolla kriteri i madhë, kur ti në Ramazan u largove pi halalit për hirë të Allahut. E nëse mas Ramazanit nuk largohesh pi haramit për hirë të Allahut, atërë qëfar fitimi ki nga Ramazani? Edhe që për ndohë të ndërruar vëzër? Për ndohë që në Ramazan 18 orë për rinë pa bukë edhe pa ujë. Mirë përsi të kalën Ramazani, po hamë me halal e me haram e s'pe këshirë. Në dhëtë Ramazani s'pas kalon dikim të na, a vjedhin, a rejmë gjashit blerjes, a hamë prej kamatës, a i mashtrejmë njerëzit, dhe të qirin veç me bo pasoni, s'është më rëndësi se si? Jo, vlazni, shumë është më rëndësi se si e fitojmë pasonin edhe si e hargjëm pasonin. Pak e halal është më e mirë dhe më e bereqeshme se shumë dhe haram. Edhe na për ditë për e shohim në rrethin ton se ata që pofitojnë pasuri me haram nuk e gëzojnë atë pasuri. Nuk e gëzojnë, tjeni të bindur, o vllazni. Sidomos të rritë, që kanë herë mashtrohen kër i shohin diken me kere luksoze, që veç na për filma i shohin, a, thëjnë me konë me mri, edhe unë me pasë që kere i zdu ma shumë. E tash e për me mri në atë kere, me punë halal dhe shumë zamet, dikush edhe emrin, ama shumë kush e ka shumë zamet, e shka thot, vëllaj s'pe këshiri, se am i ri po i bi, halal haram, dhe bëj pare, ama se ne pëndohen, jo, i themi, jo, o djali ri, o musliman i ri, kethik Allah, bëhu i menqu, bëhu besimtari dhe vëllë shumë, shkollohu, edhe puno, edhe li për riskun me halal, që atë që ta e për Allahu ti edhe pak nëse është me halal, është me dobishme për ty sa e shumë i me haram. Po shemë i kemi tash me këta zullum qartë, kriminelt në botën islame. A i kryetari e Gjiptit miliarda kishte. Po ku jërë thuni? Në burg, mësve mujtë me ishiju, mësve mujtë më knash, a i edhe familjeve, edhe djenë t'i ka në burg. Miliarda ka. Ama nuk i gëzom se me të vjedh me i ka vonë, si ka po me mund. E ka vjedh popullin e vetë, ja ka thirë gjakun popullit vetë. Se gëzom edhe këtë na, edhe politikant, edhe ministra, edhe trektar, të gjithë. Ata që fitojnë pasurin kurist popullin, duke i keqë përdor pozitat e veta. Ta dini tjeni të binë, s'kanë me gëzuat pasurin. Kur? Ajo pasurin që fitohet me haram, ka me indjek ata dhe ka me vanzi i ftyrën dunja para se me vanzi i ftyrën ditë kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. Andaj ky agjerim neve na mëson që ashtu sikur se largohemi nga halalli në Ramazan, largohemi nga harami edhe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Nëse kemi fitu këtë bindje, nëse kemi fitu këtë bindje dhe është bo edukat dhe shpehia jona, atëre jemi fitimtar në këtë Ramazan. Për ndryshe, do të kemi hum këtë Ramazan e inshallah Allahu na jep emër, emrim Ramazanin tjetër e ndoshta fitojmë prej të mirave të Ramazanit të afshëm. Omer ibn Abdulazizi, radiallahu anhu, khalife i drejt i muslimanve, për dy vjet pushtet, që të ne pushtetarë përthënë vallaj edhe një mandat se, me pak një mandat edhe një, e i merë dy, thët, për dy smritëm edhe një tash e kina mësu punën, tash e sosim. Edhe ai po premton e rej, premton e rej, po i ka përcen shumë mandat edhe ai kur gjosë po përmbush për premtimeve të veta. Omer ibn Abdulaziz ju vesh, 2 vjetë ka qenë khalife i muslimanve. Jo 4 vjetë, 2, gjysën mandati.
E dini që ka ndodhë kone ti, ketë muslimant kanë arrit një mirqenje ekonomike, sociale, që kur është ardhë puna me dhonë zëqatin, muslimant s'kanë pasë kërë japin zëqatin. Dy vjetë, ama, a njeri, që koni se ishte i kujdeshëm për pasurin publike, kur mirë keme shkujt letrat e shtetit, e kalë ke kandilin e shtetit. I sosi letrat e shtetit, e shimi kandilin e shtetit. E kalë i kandilin e vetë. Ta këta në punët e privatet mija, e une me kandilin tënë. Nuk e shvizeke kerin e shtetit, telefonin e shtetit, rrymën e shtetit, të mirët e shtetit, edhe për punë private. S'kështë e mundësi, kandilin e shtetit për punët e shtetit. I sësë ke punët e shtetit, e fikë ke kandilin e shtetit, e kalë ke kandilin e vetër. Donë, i thëshim për ti, qa ka dalima jo? 10 gram, 15 gram, vajguri që arzën, masha. Ja, dhe ke, kam përgjësi para Allahut, a i nuk ishte minister që e ka kryeministrin për mikryje. Aspjetor komune që ka, dhe thot, revizion për mikryje. Jo, a ishte i pari, khalife i muslimanëve. S'kishte kush e kontrolon atë. Ama e din ke se ka di kush e kontrolon atë, a është Allahu Dhuljelal. Edhe për 2 vjetë mandat, a i bëri ndryshim të madhë socioekonomik shtetin e ti, i cili nuk i kishte 2 milion banor, po kishte miliona e miliona banor. Edhe ishte i madhë me 100 kilometra, jo një shtetë si jone një kaqore. Ama imani, besimin Allah dhe friga për Allahot, i bon, a i theshte, lejset i takua e në takume lejlu e të sumën në hapë. Nuk është devëshmëri të që është falis namaz natën dhe të agjërësh vetëm ditën. Walakin, thume të takhlu të bejnë dhalike, e pastaj të përzish i badetin me gjunahë. Walakin i takua e në të eddi lë faraj dhe Allah, wa të kif inde maharimi. La për takualak është që të krysh obligimet kërshë Allahot, dhe të largohesh prej harameve që ka caktu Allahu subhanahu wa taala. E kjo është shkolla që duhet me marr na. Edhe nëse për Ramazanit e marrim një gjë të tillë, atëherë padyshim se na jemi fitimtarë të Ramazanit. Andaj, jo rastisht Ramazani neve na mëson të largohemi nga epshi i ushqimit dhe marrëdhënieve intime, na mëson të largohemi nga mëkatet dhe na mëson që të vazhdojmë me ibadete kërshë Allahu subhanahu wa ta'ala. Katër, kriteri katër për mirat pak ma shkort, Ramazani e shkoll e cila në mëson që të ruim gjuhën ton, të edukojmë gjuhën ton, shkoll që në mëson mës me sha, mës me malku, mës me utal me fen, mës me kundështu fen Allahu dhe gjelal dhe pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Kjo gjuhë një gjymtyr e vogël, të cilën e ka kriju Allahu Dhuljelal te njeriu, atë sa është e vogël, atë shërt madh mundet me voqës ta merr mendja. Një fjalë e gojës mundet me e prish një shoqëri të madhe. Një fjalë e gojës mundet me ta prish këtë jetën, në dunjë edhe në ahiret. Ashtu sikur se një pikë uthull e prish një kant me mjaltë, ashtu edhe një fjallë e gojës tone e prish një qëqëri dhe të prish një jetë dhe të prish akhiretin. Andoj për nga meri sallallahu aleyhi vësallem ka thonë, inë rëgjula le te kellemu bi kelimetin min sakatillah la julki leha balen jehvi biha fin nari gjëhenneme se bijin e khalifa. Ndohë që njëri me e fol një fjallë goje pa ja vëndu vëmenje se shka ashtu thonë, po fjallë që e i dhënë Allahu Dhuljelal e me u bo se bep 70 vjetë të poshtë me shku në gjëhenem. Një fjallë. E tha e pa e menu mirë. E tha e pa e analizu mirë. E tha e pa e përtyp mirë. Doli pe gojës. Po fjallë që i dhënë Allahu Dhuljelal, fjallë kufri, fjallë mohimi, fjallë idhujtarije, shirku, 70 vjetë qënë të poshtë në gjëhenem. Shash, ka të më në 70 vjetë. Sa mundet me esë njëri për 70 vjetë? Sa mundet me esë njëri për 70 vjetë? Aq kilometrat e poshtë në gjëhenem, qënë që ke fjale jote që ke thonëti. Po, edhe fjale e mirë, ka mundësi me qunë shumë naltë. Si që të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la takallamu bi kalimatin min ridha Allah, min ridha Allah. Edhe ka mundësi që njeriu të flet një fjalë që e kënaq Allahu dhe e bëhet sebeb që me hi
xhenet edhe mu ngjit ngradat e larta të xhenetit. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thëkë, kush më garanton atë që është mes dy fëlqive edhe atë që është mes dy kanëve, i garantoj xhenetin. Zotën gjunahet e tona që këto janë. A në kush më garanton gjuhën edhe kush më garanton nderin e ti, unë i garantoj ati xhenetin. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot? Idha kana ahadukum saiman fala yarfath wala yaskhab. Nëse dikush për juve është duke agjenu, mos të fol fjalë dyta dhe mos të bërtet. Mos fjalë dyta dhe mos bërtet. E nëse dikush e shan e ofendon, le ti thot atij jam agjërueshëm jam. Do të mëson që çamën mos më kthime çamë. Ofendimin mos më kthim ofendim. Malkimin mos me këthi me malkim, mos me përgëju, mos me bartë lafe, mos me shpif, mos me utalë me fejnë dhe fetar, që janë fatkecish vepra, gjunahet të mëdha të pranishme në mesin e besimtarve. Dhe për këtë shkak, nëse dojna me dit a jemi fitimtar Ramazan, duhet të ashojmë se kjo gjuha jon a është gëdhend, kjo gjuha jon a është botë e dhvije, na fatkesisht sharjen e kemi bo si mirdita, e kemi bo sharjen të përditshme që nuk e dim sa herë ditë shahemi, dhe bile me deshti me bo tërbije djalin më smu shah e ki shumë fështirë pse, po ketë familje shahen, ketë mahal shahen, a ka kush nuk shahat, ama sharja është mëkat i madh, majnë e menë. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mos e shani nanën tuj, mos e shani nanën tuj. E i kanë thonë sahabët, po si ka mundësi dikush me shani nanën e vetë? Si ka mundësi dikush me shani nanën e vetë? Po tha, ja shani nanën dikujt, e ajta shani nanën ty. Ja shani nanën dikujt, e ajta shani nanën ty, e ti u bo në sebep mu shani nanën a jote. Ande i vjerë si kushtë ti me shani nanën tone. Është ves i keq të na shqiptarët e shamja. Ves i keq. Duhet me luftu me vetën tonë me hek. Po ka me thonë një kështë, po ketëve po shanë. Ta mamë ti për e bën jetë mos musha, a i tjetëri, i dyti, i pesi, ku të shkojsh po shanë, e po dërë dhe pigojës tonë një shamë. Jo. Nëse donë me qenë fitimtar i Ramazanit, pëse e vetën mos musha. Pëse e vetën mos me ofendu, mos me nënshmu, mos me malku, mos më utalë me njerëzit. Po të zonë njerëzit budalë, hoqë. Ani, ma mirë me zonë ata budalë, ty në punë të mira, se sa mu bo ti shejtan me ata në punë të këshia. Se që shejtani mundohet, te mundohet shejtani mi largu njerëzit nga rrugë e zotit. Me bo shokë, me bo kalabullëk, sa i vetë, së mundë me linë gjenem, e mundohet me bo shokë me veti, me pasë sa ma shumë miq e jarana në gjehenem vëllë i adhu billa. Anda edhe ti si i ri, edhe pse je fmi, edhe pse je eduku e ndoshta je rrit me shamje, bëne shkollë të Ramazanit edukimin tanë për misimin e gjuhës tanë nëse tonë me qenë fitimtar në këtë Ramazan. Gjithashtu prej të mirave ose kriterëve që na tregojnë a je fitimtar a jo, namazi natës teravija, sidomos dheqin e fundit dhe anambetet shpehi lidhja e zemrës tonë me namaz edhe jashtë Ramazanit apo jo. Se nuk është qëlimi i teravijës që ti veç në Ramazan mi falë 20 rekate edhe ma në Ramazanin tjetër kur të falësh natën. Normalisht farzë është me falë farzët, 5 kote e namazit, sabat, drek, i qenia, aksham, njaci. Po pse jo me bo vepër të mira dhe ma shumë. Shembull, a keni pa ata shok, e kanë bën një njoft me lut futboll. Po i bësh shansa me lut dy njoft, po prish punë, pse mos me lut dy, domthon. Për punë dy njoje, me bë më tepër, më prish punë. Për ibadet volleybolli kanë çikto më shumë se më duan. Andaj qëllimi i talavis është që ti me bë sejdë më shumë e me ju afru Allahit më shumë. Pse? Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot? Akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Njeriu që është më afër Zotit është kur është në sejdë. Andaj bëni sa më shumë dua në sejdë.
Dhe çdo sejdë që ti e bën, ta afrohet më shumë te Allahu Xhallahu Xelal. Edhe kur erdh ai sahabit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha ja Rasulullah, isha shpiteme të menu, kur na merr malli për ty, vim të ti në shpia jote, qojim të japim i selam edhe në hekat malli, që mallemi. Tha ama të menu thash, kur të vdesim, ti në gjennet ki me konë Firdaus. E na ku me ditë ku kina me konë gjennet. E kur të na merr malli, si kina me të pa. E tha u mërzita. Edhe i rodhën lëtët. Dhe erdha me të pa, ja Rasulullah, e me të kajt këtë dert. E dini që ka i tha për nga meri sallallahu aleyhi sallam. I tha një moje vetën me shumë sejgjde. Nëse do në me konë me për nga meri sallallahu aleyhi sallam, afër në gjennet, bënë sa ma shumë namaz. Kjo është qëllimi të ravis, me të mësu ti, me qenë afër me Allahu në gjelal, me qenë afër me për nga meri sallallahu aleyhi sallam. E ti nëse veç Ramazan falë namaznate të ravis, edhe mas 11 muve kur të falesh për zdyti, kur dhe Ramazani tjetër, atëre, se ki fitu Ramazanin, se ki fitu e këtë vlerë të madhe që në mëson për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Andë jo rastisht për nga meri sallallahu aleyhi vësallem thot, men kama Ramazana imanen wahtisaben, gufire lehu me të kaddemi min dhembihi, kush e kalon Ramazanin duke falë namaz të ravis me besim në Allahu dhe shpresë në shpëblimet Allah i falen gjunahat që i ka bo më harët. Andaj kriteri fundit që duhet me në tregu a jemi fitimtar apo jemi humbës është a kemi marë takvallëkun dhe vëshmërin dhe kujdesin dhe respektin për namazin edhe jashtë Ramazanit. Në jemi dëshmitar se elhamdulillah xhamia tona pëmbushen Ramazan në këtë kote namazin. Dhe kjo është një myshde, sidomos për këtë shkop, që sabahu po falet si gjumaja. Elhamdulillah, është dukuri e mirë, është punë e madhe. E falendojmë Allahun për këtë begati që na ka dhënë. Por a keni pa ditën e Bajramit më njëherë në sabah? Nesërmit, jo ditën e Bajramit, po të nesërmit, mas Bajramit, se për Bajram dalin elhamdulillah. Mirë, po nesërmit sabah, shkon xhami sa veta i gjejmë. 3-4 veta a i gjenë as i gjenë. Andaj, nëse dojna me qenë të fitimtarë në Ramazan, duhet të kemi me vete edhe takvallëkun, edhe namazin, bashkë edhe pas Ramazanit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në shtratin e vdekjes, u alivanoske për dhimbjes që kishte, i bi këtë fikt. E kur u zgju, u këthjel, tha, Es-salatu, es-salat, wa ma malakat aymanukum. Tha kujdesuni për namazin, kujdesuni për namazin dhe për ata që i keni në shërbimin tuaj. Ishte namazi porosia e fundit që e la amanet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është vepra e fundit që mbetet në mesin e muslimanëve, e kur s'ka edhe namaz, mos s'ka as islam, edhe është vepra e parë për të cilën kemë dhënë llogari ditën kur dalim para Allahut dhul xhelal. Andaj nëse e marim me veti namazin dhe e marim me veti takvallukun, pa dyshim se atëherë kemi marë me veti një thesar shumë të madh, i cili është dëshmitari dhe kriteri që na bën neve fitimtar në këtë Ramazan. O Allah, ti që na mundsove me arrit këtë muaj të bekuat Ramazanit, ti që na mundsove të agjërojmë të ditë e nxehta të Ramazanit, ti që na mundsove të falim namazet e teravis dhe namazet e natës, ti që na mundsove të bëjmë këto vepra të mira, na i prano këto vepra të mira dhe na i regjistro në regjistrin e veprave të mira dhe na gëzo me këto ditën kur dalim para ty, ya rabbel alamin. O Allah, na bën fitimtar në këtë muaj dhe mos na bën humbës në këtë muaj. O Allah, siç na e dhaje këto mira, këto të mira dhe begatin këtë muaj, na i vazhdo këto të mira edhe pas Ramazanit. O Allah, na mundso që ta përfundojmë me sukses këtë muaj të bekuat Ramazanit dhe t'i gëzojmë i fitores dhe suksesit ditën e madhë të Bajramit. O Allah, ashtu si kurse agjëruam prej halalit, na mundso që edhe pas Ramazanit të agjërojmë prej harameve, e na bën fitirbar, e na bën të gëzuar dhe të lumë të ditën kur takojmë me ty edhe kur ta shohim rahmetin dhe mëshirën tane. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.